Tonte na silte në mbamendjen ton, historinë tonë të lashtë, atë Dardane. Dardani vjen në tupan. Krushi dhe vinë me kapuç dhe bardh. Cilja krush ku i parë që përin, o është flamuri ku që zije. E, sonë të këtu i kemi Dardane, Dardane të Dardanis, ata që e për cilin, janë tifozët më besnik të përfaqësuese apo kombëtares tonë, si të doni këtë do të trajtojmë, të Kosovës, e cila mbrëm luajti bukur, po si fillestare, me Kroacinë. Kroacia është vend në tretë botëror, në kampionatin botëror të fundit, apo jo? Bilen kampionatin evropian s'kaloi hiq mirë. Që do thotë rezultatet në sport, sot je poshtë, nesër je lartë, rëndësi ka që të përgatitemi. Po sonte, kemi fatin e mirë të rallë që i kemi Dardanët këtu, me kryetarin e tyre, Lulin! Hajde, Lulin! Lulin, mirë se erdhe. A shkojmë ulemi pak te. Cili është slogani i Dardanëve, ha? Gjithë që ka nisë me besa, besë, të më lëtë, loj, gjithë, shqipën zemër, kundër shtori, asë një herë, s'ko është presë, s'ko për qonje, mes nesh, që i bashkë besa, besë, duam fitore Kosovën me besë, na jem, na jem, Dardanë, Dardanë, na jem, na jem, Dardanë, Dardanë. A jemi Dardan? A jemi Dardan, Lula, jo? Shqiptar Dardan. Shqiptar Dardan. Asa bukur e thua këte. Shqiptar Dardan, që shqiptar jemi. Shqiptar jemi. Dhe më thanë, i liret ishin gjithat ofise, a? Pa taulantet, pa mantet, pa Dardanet, pa desideatet, pa janë gjithat ofise. Po Dardanet, Dardania ishte e shtrirë gogja. Kështu e zgjodhet këte? Që të quheni Dardanet? Pa, kjo veç datan për vitit 2003. A prej vitit 2003, i kanë kriju tifozet me emrin Dardanët? Po, për krahje e kombëtarës Shqipërisë, që është vitin 2003 janë të formun. E kombëtarës të Kosovës atë Shqipërisë? Për mbështetjen e kombëtarës Shqipërisë. A për mbështetjen e kombëtarës Shqipërisë jeni pregadit në këtë formë? Po, në këtë mi shku gjdo lojë si Dardanët të Kosovës për krahje Shqipërisë. Po, krejt kanë qenë në kuadrë të tifozave ku që zi apo të ndarë kështu? Të ndarë. Të ndarë. Ju keni një konvent gjithmonë, gjithmonë bashkunë me e tash për reprezentacionin apo përfaqësuesen apo kombëtarën. Çish po vendoset më i thon më shumë kombëtare e Kosovës apo? Pa, për momentin i kisha thon përfaqësuese tash. Deri sa. Çka mendi me mua më lën. Edhe unë mendoj përfaqësuese se tash jemi bë dy shtete shqiptare në Ballkan, po na me kushtetut Republikë Qytetare, kështu tash komtarën, tamam komtarën tonë shqiptare, futbolistet e gjithë shqiptarisë e qunë në këtë nivel. Barem shku më kampionat evropiane, se nuk mund themi që diçka jashtë zakonshme ka ndodhë akoma me futbolin tonë. Dhe si u ndjeve mëram? Se sot është e premte, mëram është zhvillu e ndeshja me Kroacinë, gogja shgënjuse, rezultat gogja i thellë në disfavor tonën, por ju tifozët ishin në nivelin më të lartë. Sa ka mujtun me pa, keni qenë shumë nivellë. Na, kena me cien gjithmonë nivellin më të lartë. A me ndoni që keni me qenë? Pavarësisht rezultateve, po. A po arrini mushtrimi organizu? A po mërrini mushtrimi organizu në krejtë Kosovën? Po. A ka? Në fakt, jena në krejtë Kosovën, shtrim edhe krejtë organizimi është i gjithë Kosovës, jo vishë i joni. A ka tifoz edhe jashtë Kosovë? Ka, për shkak nga Preshevë, Bujanovci, Medvegja. Shumë ka. Edhe nga pjesë shqiptare në Maqedoni. Nga Evropa, këtë pjesë të Evropës. Edhe nga Evropa. Ka qytet në pjesë të Evropës që s'ka Dardanë. Qysh e mbani kontaktin? Qysh po komunikoni? Keni kriju ato? Është web faqja, është Facebooku që. Mbani takime? Keni kriju në kryesy? Kush ka zgjedhur juve kryetar? Pjesa e këtë Kosovës, tifozat e këtë Kosovës. Ata të kanë votu? Qysh një votu, një antarë një vot, apo grupet, kryesitë ndryshme? Grupet, se cili kryetari i tifo grupet, qytetit tina. E kryo një kryesin qëndrore, apo jo? Kryesia qëndrore, po. Ta mund se një parti ju, veç organizohet dhe ma mirë. Parti si shë a thonë se shumë, pa na një allohë si me dosenë, na jem shqiptarë të Kosovës.
Për kroje të këmëtorës të Shqipërisë edhe të Kosovës. Edhe të Kosovës. E bukur se edhe historia Dardanëve është interesante, edhe historia ju interesante. Dardanët kanë funksionuar edhe para vitit 2003, sepse kombëtarja, ta quajmë apo reprezentacioni i Kosovës, është munduar të frymoj që nga viti 90, kur është shkëput thjesht nga ato formacionet organizative të Jugoslavisë, edhe janë munduar, futbolistët tanë kanë luajtur në Shije, në Loqe, në Bore, po i kanë mbajtur kampionatet. A kanë ekzistuar Dardanët edhe më herët? Jo, s'kan. Nuk kanë ekzistuar. Kemi qenë në atë kohë shumë tri për me formu diçka. Tash e kemi po që ekziston nevoja për me përkro, për fatësuesën e Kosovës ose shtetin në cilën jetojmë. Kështu që i kena formu, që ta i kena riformu e për më shtetit për fatësuesën e Kosovës. Mirë, shumë e bukur kjo, edhe po më vjen keq, do ta veshi tash më vonë se ma keni dhurun, ja? Unë birit Kosovë, ishte një poezie e një poetit malt Kosovës, edhe ju e keni identifikuar në këto veshjet, në fanelat e unë birit Kosovë, edhe unë bia jota. Ideje juja ishte, e keni punu bashkë me... Ideje e gjithë stafit Dardanëve. Edhe Helmeta Dardanë është, apo jo? Helmeta Ilire. Helmeta Ilire. Helmeta Ilire. Pra, gogjena goditën, që ka me ndonë, pse hupëm më asë thellë? S'po arrim të organizohemi, apo? Pa, s'kisha me thonë që s'po arrim organizu, se është një fond i lejtarëve shumë të mrekullu, shumë që lujnë për përfaqësuesin e Kosovës, pak na mungoj fati dhe... Oshtë interesant se në momente ata kanë bë aksione gogjat mira, futbolistët tonë, por vrehi një supermacie fuqishme në teren e Kroacisë. A ishte kjo frike e lejtarëve tonë, apo një lojë... Si me thonë, respekti i thellë, një farë loj frigë se po luj me gjigantin e si do të gjindemi, se si do mos në mbrojtje kishte goxha gabime. Pa s'kisha me thonë gjigant jemi dhe na. A jena gjigant, a? A pretendojmë u bo gjigant? Pa pretendojmë edhe jemi. A po, a? Mirë, cilat janë planet tuaja të organizimit të mbështetjes? Tashi, kombëtarja ka me luajtur me Ukrainën, a? Me Ukrainën, në Poloni, po. Në Poloni. Kjo është nesër, a? Mas nesër. Pas nesër, të dielën. Të dielën. A kanë mbërri tifozët tanë, dikush më shku andej? A do të ketë në i loj përkraje? Po, kongë që më shku nga Evropa, na me gjithë dëshirën, s'kemi mundësi me shku. Pa mundësit materiale në gogja? Jo, nuk është problemi i materiale, si këshëm shi diçka, këshëm bo diçka edhe i shëm shku, po nuk kemi mundësi të vizën. Lulli, do më thonë, jeni të gatshëm edhe me shi diçka veç me për cilë komtarën, a? Po, e dojmë këtë vena, këna dhamë për këtë vena dhe i na mënu me punu diçka dhe me mbështet. Mirë, sa po mund t'i interferoni atëherë në politikën e... me qujtë politiken, jo politiken e partive, po politiken e zhvillimit të sportit, e sidomos të futbolit, e të kombëtarës që jo kaqë shumë e doni dhe kaqë shumë e për cilëni hapë mas hapi. Na kina punu e këtë drejtëm të ashtë, s'kisham, do është me jim të farë politikat, po jim shumë... A po interferon politika dhe këtu, a? Shumë do tema, po jim do politikas, politika, që bashkë mbrom kështë shenë një farë... Ta shë ja ka njështë të imbon një milion për tole, të në Kosovë, dikush që kishe grupi tifozve Dardane, ka fyjë ose ka i fishlu kërë parlamentarën Kadri Veseli, po sa jesë shëndrën heqë, se nësë mimi, masë me Kadri Veseli, nësë me Isa Mustafa, nësë me Ashin Toshën, atë emë politikanë, që në të punojnë atë drejtimin që bëdëm publi, bashkimi këmëtarë. Ju adhoroni sportin, absolutisht. Na jemë për sport, për bashkim këmëtarë, për ato pjallojna politikës. Neve nga kanë mbrobo. Po sa bukur e thumër, Lullë, sa është të vërtet mundën, ata që janë në shërbim të dikuj të thonë, diqka edhe të kundër të në pastaj shkrimet, bëhanë edhe gogja shumë edhe për klikime, për se ndryshe, si ta zgjojmë kërshërin, unë e një drejke hangra me Ramush Haradinaj edhe më bënën antartë Aleancës për Ardëmëri në Kosovës, a në realitet, mu më kini antartë ju vinë prej sante. Kam derë në pasu mirë të jo, Dardanë.
e po shumë mirë që nuk i lejoni me interferu politika, se mendoj që sporti ynë, se në realitet, tashi ta themi të vërtetën, gjërat kanë rrjedhë kështu, futbolistët e mirë janë zhvillu edhe në për Evropë, gjithandej se kanë pas thirë në terenet tona, mu zhvillu, po do të zhvillohen tani edhe në terenet tona, kemi gjitha ta futbolistë që ishin mramë që u pajke, që vërtet bënin aksionet bukurat mira që në të ardhmen, inshallah do të kemi mundësi ma shumë, me maheret, me i thirë, me i pregadite, se sigurisht, gjithçka jemi në fillim, ha? Po. Në zonë se në prej klasës parë, në klasë 8, sune qëtë me zorë, ha? Jo, ashtu. Na do të, jo, mi abo qefin veti, na veç duhet me menu, mendoj, që me thonë, na do t'ja dalim, se mundemi, kemi potencial, kemi, a kemi futbolist mirë, trongut, evropiana dhe botërur? Pa i gjithë se si kemë, veç një Milot Rashica që është bolë. E në stim të tjerë që ka plët futbolist, Arber Zeneli, Besart Selina, Valem Berisha, tash Bernard Berisha, Besart Berishën e kemë veç apo tash më rrinë një kohë shumë të shkurt edhe... Ky Bernardi që ka luajt në Australi, apo? Jo, Besart është që luajt në Australi, që, tash vjen, po. Do të vjen pjesë... Pjesë e përfaqësuesës të shkurt. Do të shtohet në... E mirë, e që ka menon ti për dy kombëtare? Se ka goxha shumë... për plasje në këtë drejtim, pse dy kombëtare duhet veç një e pike, kështu, po nuk e kemi edhe krejt në dorë ne, se është FIFA dhe këto që organizojnë këtë nivel, edhe të lojrave, edhe të kampionatave, edhe që ata interferojnë edhe determinojnë zhvillimin e këtyn e ngjarjeve. Qa menon ti? A me egzistu dy kombëtare anjo? Alo? Qa menon Dardan? Na... Unë muj me shprej mendimin tem personal, nuk muj me full tash, apet për ndërrynë dëshysh, gjdo fjallë që fullet për ndësi politike, nuk i kam shefërt ata politikanë për me hi në politikë. Prej fillimit e ke thonë, na i përkrahim dy kombëtarët, a? Po, gjithë sëse, na jem shqiptarë dhe jem të Kosovës, e kem shtetën tonë, ato jenë qështje politike, ajo, për me qenë, se në qëpse ki, jetën një shtetë që është i formume dhe ka pavarësine vetë qysh prej 17 shkurtit, nuk mujna me thonë na që nuk i takujmë qësoj Kosovës dhe s'mujna me posë komptare për farsuse. Kuna petë të thëmë dhe politika me përnu këtë punë, janë me vuët latë publit, është një parlament funksional që funksionën në këtë, është një president, është një kryeministër. është një qeveri. është një qeveri. Janë institucionet, janë klubet. Kur ka luajtur Prishtina në ligë të partë, Jugoslavis, atëherë, gjithë shqiptarët janë dy në stadion, a? Ashtu është. Edhe në mendoj, a sa bukur e keni bërë pranë, vërtetë në Shkodër keni qenë shumë veta aty, a? Po. Shkodranët kishin me pa bileta. 5.000 Dardan ka qenë, vetë që janë pjesë e grupë të tunë. 5.000 Dardan, a? Shijet edhe atmosfera. Na jem, na jem, Dardan. Mirë, e pas ki gjithë, kjo melodia është e njohur, edhe është e bukur, jehonte aty në stadion. Ishte, neve kemi pregaditë edhe diçka të veçantë sonte, edhe humoristët tanë në këtë drejtim. Po, okej, u bën edhe shaka, e dëgjova një diçka të bukur, tha, Bunjaku zgjohet më ngjesot edhe gruaja i thotë, qau, qau, masë është atë, a dhe njën edhe në kratë, ha? Jënë tri ata djemale, Albert Bunjaku në një dhe kështë personalisht, kam posë shumë biseda me ta. Misioni tina është evropiani. Evropiani? Evropiani. Me gjitha të mirë. Si mision, gjdo mision, gjdo fjallim, gjdo bisej që këna posë me ta. Misioni tina është evropiani, tash është, dhëtë me marë historiku në gjitha komptore, ose përfasuses që shdu shtërë ne, me marë historiku në lojve të para, gjdo komptore, gjdo përfasuses. Gjdo lojtore të vynë na që jem pak sportista dhe këmi edhe dim punën e sportë që shkan, do të pak lojtore me kom të komponu me ditë shpejtësine lojtore tjetër, me ditë ku mi a gjujtë topin, ku mës mi a gjujtë, shtë që komptore tjera ka komptore që ka hupë edhe 8-0, 9-0, 12-0. E ka hupë Spania, duke i posë, sa titu i mrapa, pasaj Brazili, i pat gjitha të humbje të turpshme në kampionat botëror, në vend vetë që ishin pregadita gjatë për të kështu me radhë, por kjo nuk do thot që na nuk duhet punojmë, pa tjetër që duhet punojmë edhe komptarja jonë duhet kryoj kuadru shumë fuqishme, nesër mas nesër nëse bëjmë një United States, States of Albania, e bëjmë një ekip madhe dhe gjithë sësë edhe fitojmë e shkojmë e ecim tutje.
E lul se, pe kuptoj, nuk mui me ta hjek pe zemre dashurin për komtarën edhe për shqiptarët e bashkuar se ke qenë edhe pjestari UÇK-së edhe ju betimin e kini bona drejtë. E shumë mirë ishte që ju kishim sonë të këtu, edhe shpallosëm diçka të bukur, shpallosëm edhe nga planet, edhe shumë faleminderit që na keni sjell veshjet, uniformat sportive të Dardanëve, se Dardan jemi. Den, baba den, dhe kemi me qenë në kuadrë shqiptarisë. Dardan shqiptar, më sarë. Dardan shqiptar, Dardan shqiptar, bu. E shumë e bukur. Na jem, na, na jem, jem, Dardan shqiptar. Na jem, na jem, Dardan shqiptar. E bukur, shqiptar. Shumë faleminderit, ju. Ishte kënaqësi që të kisha mysafir. Ecim bashkë me duat trokitjet e... Pa problem. Maje, atë se... Okej. Okay. Shumë falinderit, shumë falinderit, shumë të kënaqësi, eh?